Tjeta miqë të Fax News, uroj të keni kaluar një javë të mbarë, të bukur, edhe kështu të mbaroj, ju uroj. Jemi në një fush futbolli, pikërisht në stadiumin Selman Stërmasi, dhe jo më kotë, kemi një arsye. Jemi me një moderatore sportive, cila në mënyrën më të natyrshme, u mishërua me sportin e futbollit. Konfidenca që ajo pati me këtë sport, e bëri figurën e saj, po thuaj se të pandashme nga futbolli shqiptar. Dhe duke sigur çdo kampionat, çdo përplasje sportive, debatet e ndryshme, komentet e ndryshme, ishin të lidhura me të, ishin, si thua, të salduara me të. Moderatora sportive, më e talentuara, Enkeleida Zeko, është me ne. Të përshëndes e dashur Rovena, bikesha ime, dhe të komplimentoj për këtë program kaq simpatik, kaq të natyrshëm dhe që i përshtatet të jashtëzakonisht shumë mirë edhe natyrës tënde. Në momentin që po më prezantoje, krit pa kujtuar mu rikthye në memorie një çast i bukur i vitit 2011, kur unë prezantoja festivalin e 50 të këngës në radio televizion. Dhe ti ishe ftuar në natën e tretë të artistëve që kishin bërë epokë dhe histori në festivalin e këngës dhe këndove këngën Andej tokës time. Dhe unë po kujtoja atë moment, atë çast, kur kam prezantuar ty si një personaj shumë i rëndësishëm i këngës dhe i artit në Shqipëri, kur kam prezantuar festivalin. Dhe në momenti që po më prezantoje, më kujtua pa dashur këtë qast, shumë i bukur, dhe si vjen koha, si ndryshojnë kohët, dhe ja ku jemi sot në programin tënd për të folur për mua. Po, shiko, nëse ti moderimin e ke pjesë të jetës tënde, si që kam patur dhe unë, her pas here, në mënyrë jo të vazhdushme, të bije pastaj gjatë jetës sonë të bije edhe të pse jo të moderosh, të prezentosh personajet në fakt që ti i ke për zemër. E vërtet është. Sepse ne njërzit e artit, të skenës dhe të medias, gjithmonë jetën tonë gërshetohemi, përplasemi, takohemi. Është e vërtetë, është e vërtetë. Dhe unë, kur më erdhi telefonata jote për të realizuar këtë intervistë, e prita me shumë kënaqësi, si një mikesh, por edhe si një program që tashmë është bërë shumë i dashur për gjithë ata që duan të vërtetën dhe që të flasin me ty kaq natyrshëm dhe kaq shumë. Edhe modelet e femrave që unë vërtet i vlerësoj dhe duhet i vlerësojnë të gjithë dhe duhet i dëgjojnë të gjithë. Kjo është, si thua, një lloj qëllimi apo një lloj detyre që ka, le themi, fol me mua si program edhe si le themi detyre imja si femër. E vërtet është një format që ti do të promovosh vlerat e vërteta të personazheve. Kjo është një gjë shumë pozitive dhe unë të komplimentoj. Faleminderit, faleminderit. Në fakt më ndodh gjithmonë që personazhet pasi unë i prezantoj duan dhe ato të thonë fjalë për mua. Kjo më vë pak në imbarac. Domethënë më vë pak në siklet, jo se nuk i dua fjalët e mira, por sepse programi, emisioni është për ju, është për ato, nuk është fare për mua, unë fatmirësisht dhe jam personazh që më njihni dhe jemi rritur bashkë, por fatkeqësisht duhet dhe juve të më thoni mua një fjalë të mirë. Gjithsesi unë të falenderoj shumë, por nuk dua të zgjate me këtë hyrjen, dua të dal dhe të flas vetëm për ty. Në rregull e dashur, po është e pashpërshtatshme ndonjëherë edhe personazhet nuk kanë faj që gjithmonë duke folur me ty, mendja të shkon tek arti që ke bërë ti dhe unë do komplimentoj për gjithë artin që na ke dhuruar e gjithë ato emocione që na ke dhuruar, që kur kemi qenë të vogla, se vetë ti ke qenë shumë e vogël kur ke kënduar, kështu që në një farë mënyrë vërtet jemi lidhur bashkë me të bukurën e artit që ke dhënë në skenat e tua. Ti, kaq natyrshëm, si që thash, futbolli, një sport kaq maskilist, i fuqishëm, potent, më shumë se gjysma e planetit mashkullor, pra është fanatik, është tifoz, është i tërbuar për futbollin. Dhe Enkeleida Zeko brënda. Si ndodhi, si u takove ti kaq pasion, kaq me pasion me futbollin dhe e bërë pjesë të jetës tënde kaq natyrshme? Duke më sjellë në këtë stadium, më zgjove kujtime shumë të hershme. Dhe në momentin që hyra këtu, duke ju parë ju që bëheshit gati për intervistën, më erdhi në kujtes për para shumë vitesh. Gati 21 vite për para, unë kam nisur këtë rrugëtim të gazetari sportive, pikrish në këto ambjente, që ka ndryshuar shumë pak nga jo ko, por vazhdojnë të mbeten shumë të dashura për të gjithë të leshikusit. Sepse këtu luhen ndeshjet, këtu janë të gjitha ato emocionet e vërteta, të lojës e futbolit,
dhe ne në për ato shkallët aty kemi ndjekur vit pas viti në kohë të keqe, në kohë të mirë, me vështirësi, me probleme, me fusha që krijonin ndoshta edhe pasiguri në ato vite, që ishin vite, kuptohet, tranzicioni ende për Shqipërinë dhe sidomos tranzicioni për femrën që donte të bënte diçka ndryshe në karrierën e saj. Dhe unë isha vetëm një studente në vitin e dytë të fakultetit, kur fillova punë në televizionin KOA, vetëm pak metra larg nga këtu. Padashur, drejtuesit më propozuan që të bëja sportin, sepse ishte i vetmi vend në ato çaste që kishte nevojë për një gazetare. Unë në fakt nuk dija shumë për sportin, të them të drejtën, edhe nuk isha një femër shumë e apasionuar pas sportit dhe mendova të provoj të bëj diçka për momentin, meqense unë edhe po studioj për gazetari dhe ndoshta më vonë profili im do të ndryshoj, do të bëj diçka tjetër në jetë. Pra mendove që dhe futbolli dhe sporti të vlente apo jo? Po, patjetër, patjetër. Doja, domethënë, qëllimi im ishte televizioni, të bëja diçka të bukur, ndoshta diçka që lidhej më tepër me natyrën time. Unë isha një vajzë e qetë, jo një tip shumë sportiv dhe hedhur, një vajzë pak e urtë dhe doja që të bëja diçka që lidhej ndoshta me kulturën, me artin. Kur fillova të bëja gazetarinë sportive, fillimisht kuptova që vërtet unë duhet të mësoja shumë për sportin, nuk dija pothuajse asgjë. Dhe fillova të lexoja, fillova të studioja, fillova të informohesha, fillova të ndiqja të gjitha ndeshjet, fillova të mësoja shumë, duke mësuar shumë, fillova u bëra e besueshme përpara mikrofonit të trajnerëve dhe të personaliteteve të sportit. Sa ku u desh që futbollit të futej në gjak, pra të bëjë natyra jote e dytë, siç është bërë. U desh vërtet pa kohë, Rovena, sepse duke u bërë besueshme në mikrofonin e trajnerëve, dëgjoja që dhe rreth meje të gjithë kolegët, por edhe specialistët e ndryshëm thoshin që unë kisha vërtet vlera për të bërë këtë punë. Dhe vërtet isha një gazetare shumë premtuese. E duke vazhduar këtë punë, në vitin 2008 mora edhe çmimin si gazetarja sportive më e mirë, një çmim që vlerësohet nga kolegët gazetarë, çmimi Smet Bellova. Duke marrë këtë çmim, vërtet u inkurajova shumë më tepër për të vazhduar këtë punë dhe për të investuar tek vetja në fushën e gazetarisë sportive. Më pas, kur nisa punën në televizionin shqiptar, çfarë viti nisi punën në televizionin shqiptar? Në vitin, sepse ajo të bëri një ikon. Në vitin 2007 unë nisa punë në Radio Televizionin Shqiptar dhe punova atje për 8 vjet e gjysmë si drejtuese dhe producente rubrikës sportive. Një emision me traditë shumë vjeçare, gjë e cila natyrisht që shërbeu shumë karrierës edhe formimit tim si gazetare sportive, që i shërbeu shumë edhe ambicieve të mia për të krijuar më pas, siç e kam edhe sot programin tim Fair Play. Kjo gjë sigurisht më ndihmoi, u vlerësova me çmime shumë të rëndësishme në ato vite, si çmimi drejtuesja e vitit në Radio Televizionin Shqiptar, si çmimi gazetarja më e mirë dhe emisioni më i mirë sportiv nga vlerësimi vjetor radio televiziv që bëhej për të gjitha programet sportive që ishin në qarkullim në ato vite. Dhe kjo gjë më ndihmoi shumë dhe më dha natyrisht edhe motivimin e duhur për të vazhduar dhe unë mas largimit nga Televizioni Shqiptar krijova programin tim Fair Play, me të cilin vazhdoj dhe sot që transmetohet në syri televizion. Po, një pyetje kisha në lidhje me personat që të kanë frymëzuar. A ishe ti, a ndjeti veten që ishe detyruar të shije para ardhës dhe të rubrikës sportive? Pra, patet ti një kontakt me ata që kishin qenë më përpara? Unë të gjithë i kam pasur kolegë, sepse fillimisht unë e kam nisur nga zero. Unë nuk kam nisur të punoj me njëherë në ekran, unë kam nisur të punoj si gazetare, si reportere. Pra unë realizoja kronikat e lajmeve për ndeshjet dhe aktivitetet sportiv, jo vetëm për futbollin, në për të gjitha sportet. Në këtë kohë unë fillova të krijoja kontaktet e mia dhe të njihesha edhe me kolegët e tjerë, sidomos me kolegët që kishin përvojë, si Vladimir Grillo, apo dhe kolegët e tjerë të cilët më pas u bën kolegët e mi, me të cilët punoja dhe me të cilët ndava shumë eksperienca dhe kujtime të jashtëzakonshme gjatë punës që ju tregova në televizionin shqiptar, por edhe në media të tjera, se me profesor Ladin kam punuar edhe tek Telesporti, ku kemi qenë bashkë për vite dhe kemi punuar shumë mirë për cilë më të mirën e sportit në ekran. Kështu që me kolegët unë isha njohur edhe më përpara, kisha frymëzim prej tyre, natyrisht, por
frymëzimi i shkollat apo jo gjithmonë ata që janë para. Patjetër, ata ishin një formë motivimi për mua edhe pasqyra e qartë e asaj që në të vërtetë duhet isha më mbrapa, sepse nuk e haroj kur fjalët e Ladit dhe ai më thoshte edhe më nxiste shpeshherë që unë duhet të punoja dhe duhet të vazhdoja të lexoja dhe të informohesha mbi këtë fushë. Madje sipas tij unë duhet të provoja të isha edhe një komentatore mirë sportive, duke ju referuar edhe njëjeve që unë kisha për sportin. Por unë nuk e ndjeva shumë veten të them të drejtën për të qenë një komentatore ndeshjeve. E shikoja veten më tepër tek ekrani apo tek prezantimi apo tek emisionet problemore janë pika ime fort. Që janë po kaq të rëndësishme. Po, patjetër. Ti ndjeh tek ty ndjehej shkolla e mirë. Po, sepse e gazetarisë sportive, pra ndjehej Ladi, e tjerë gjithë ndjente. Sepse unë provova që të isha të ngjisja shkallët, le ta quajmë kështu, një nga një. Në mënyrë natyrshme. Dhe në mënyrë të natyrshme. Pra, unë nuk isha një drejtuese që dilja me njëherë në ekran, sepse isha simpatike, dhe isha një vajzë e re që unë, duke që në një pozicion të tillë, mund të bëja një emision sportiv, jo. Unë të gjitha emisionet i përgatisja vetë, përgatisja i den, çfarë problematika është do nxirja, çfarë përplasesh apo debatesh do të bëheshin, kështu që kjo gjë ndihej edhe gjatë kohës që emisionet bëheshin edhe tek spektatorët. Vinte edhe tek spektatorët, por natyrshëm edhe rrethi, ambienti apo komuniteti sportit e kuptonte shumë mirë këtë. Pra unë nuk isha një drejtuese që pyetjet më thonin në kufje, në vesh, dhe unë i bëja her pas here, por isha një drejtuese që dëgjoja çfarë thuhej në panel dhe mundohesha që të jepja mesazhe të qarta dhe të vërteta dhe të vlefshme për atë që diskutoj në studio. Unë të kam parë prandaj, si pjesë e debateve gjithmonë. Unë si teleshikuese të shikoja që ti ishe shumë pjesë e debateve. Edhe ndonjëherë kam pyetur dhe po të pyes sot, a kishte raste kur ti e nxisje debatin, pra kur ti e krijoje debatin? Këto janë truke, këto janë pak truke në fakt që ne prezantuesit i themi dhe ne natyrisht në këtë bisedë sot do të flasim hapur dhe do të flasim pa doreza, natyrisht që ndonjëherë edhe debatet nxiten. Ne si drejtuese ti e di tashmë që në përgatitjen e një programi ne përgatisim thelbin e një programi. Pastaj programi i futet edhe natyrshmërisë, por edhe të pa parashikueshmes. Ku të ftuarit në studio mund të nxisin apo mund të hapin një debat të cilin ti nuk e kishe planifikuar, por që mund të jetë po aq interesant sa ai debat që ti kishe planifikuar. Kështu që duke qenë se emisioni me rjedha të ndryshme dhe një prej rjedhave janë dhe dalja jashtë skenarit, por gjithmonë flasim për gjëra të rëndësishme, gjëra të cilat mbajnë gjatë programit. Dhe her pas here ne mundohemi që edhe ta nxisim debatin, debati kur është i vlefshëm apo kur personazhet vërtet nëpërmjet atij debati mundohen që të tregojnë një diçka e cila ka interes për teleshikuesit. Por mundohemi që në për këto debate sportive përgjithsisht mundohemi ta ndalin debatin, se debatet janë aq të forta ndonjëherë sa sidomos në arenën e futbollit. E vërtet, sepse edhe mendimet janë të ndryshme, siç thoshte Arrigo Sacchi që Italia ka 60 milion trajnier, kështu edhe në Shqipëri her pas here 3 milionë kanë mendimet e tyre për sportin. Sigurisht. Edhe këto mendime përplasen. Por kjo është e bukur në fund të fundit, sepse duke patur gjithsesi mendimin e vet, këndvështrimin e vet për një gol apo për një rast të diskutueshëm, kjo e bën edhe më interesante dhe emisionin, por edhe këndvështrimin që të vazhdohet përsëri nesër të diskutohet për këtë gjë. Ti e di sepse ke jetuar në Tiranë për shumë vitesh, gjithmonë kryeqyteti ka jetuar me sportin, gjithmon. Ka jetuar me derbin. Nuk jeton më aq sa aq sa jetonte dikur, nuk jeton më. Sepse nuk është vetëm sporti i futbollit dhe ti e di shumë mirë pavarësisht se ti je marrë kryesisht me futbollin dhe që është sporti më popullor pa diskutim, por Tirana ka qenë një qytet ku të gjithë sportet kishin rëndësi, dhe të gjithë sportet kishin fanatikët e tyre dhe tifozët e tyre. Patjetër, gjithë java diskutoi për sportin, deri të mërkurën diskutoi për atë që kishte kaluar, nga e mërkura e mbrapa për atë që do të vinte. Kështu që tani unë mendoj që është varfëruar pak jeta ose le të themi vëmendja sportive që ka pasur dikur kryeqyteti. Pavarësisht përpjekjeve tuaja për të sigurisht për ta patur gjithmonë në qendër të vëmendjes, por unë doja të dija nëse ti ndonjëherë je bërë tifoze me, pra, le të them profesionit të çojë te futbolli. Po ti arrite të qëndroje
jashtë emocioneve të futbollit, apo ti edhe ti u zhyte dhe u bëre tifoze e një ekipi në mënyrë? Vërtet ja harrita. Ja harrita? Po, po, ja harrita. Sepse unë tek sporti hyra si në formë studimi, nuk hyra si një e apasionuar e sportit, si një tifoze. Dhe vërtet ja harrita të qëndroja larg tifozërisë. Të gjitha skuadrat për mua kanë qenë njësoj. Këtu te ky stadium për shembull kanë bërë shumë speciale, shumë reportazhe për Tiranën kur ka dalë kampion, se ky është stadiumi i Tiranës natyrisht, por stadiumi i gjithë kryeqytetit, sepse skuadrat vijnë këtu dhe ne përjetojmë emocione të çdo ekipi këtu. Kështu që unë arrita të qëndroj larg kësaj gjëje dhe them se kjo gjë ka qenë shumë pozitive edhe për figurën time si një drejtuese e programit, si një autore shumë një programi, patjetër. Edhe besoj që edhe komuniteti dhe ambienti e kupton këtë që vërtet unë nuk jam tifoze një skuadre. Nuk por, mban han? Jo, jo. Asnjëherë, absolut. Ajo nuk ndodh, nuk bën faki kur, po nuk ndihet dhe nuk jam vërtet tifoze një skuadre në Shqipëri. Nëse do të zgjidhja një nëse do të bëja diferencën në një skuadre, kuptohet që do bëja skuadrën e vendnitjes time Gjirokastrës, ekipin e luftëtarit, po e veçoj nga të tjerët, po unë nuk e bëj dhe nuk është fare në Super League. Je rritur në një ambient sportiv ose je rritur në një ambient ku futbolli ishte vërtet sporti i familjes, i babait? Jo. Jo. Jo, jo. Madje për familjen time ka qenë shumë habi. Së si ti? Prindrit e mi nuk kanë qenë fare të lidhur edhe s'kam patur asnjë lidhje me sportin. Babai im ka qenë financiar i lartë, mamaja ime mësuese e gjuletërsisë. Nuk kam patur lidhje me sportin. Nuk kanë Mami si ka patur pasione të rinisë së saj, ka qenë një qitse e dalluar, ka patur pasion për këtë sport. Po për sportin e futbollit dhe që unë të lidhesha me këtë lloj profesioni, jo. Madje në familjen time u habitën, sa mami më tha, "Ç'ne me këtë lloj profili në gazetari, se ti nuk je as tip sportiv." U habit dhe më tha që, "Okej, ndoshta kjo është që ky është një pasion i rinisë dhe ti do ta ndryshosh me kalimin e kohës, por vërtet nuk ndodhi ashtu, sepse unë u lidha shumë me këtë profesion." Ti e gjere veten atje. Unë e gjeta veten këtu edhe jam e bindur që për sa kohë unë do të bëj gazetari, nuk do bëj asnjë lloj gazetarie tjetër përveç gazetarit sportiv. Komuniteti sportiv, komuniteti i futbollit. A ishte dhe ai për ty, si thua, ndodhi që ajo u bë shtëpia jote, pra të mikpritën, se ndoshta dhe kjo ka qenë një nga arsyet që ti mbete këtu. Se komuniteti i futbollit në Shqipëri është shumë i madh, apo jo, ka shumë klube, ka shumë analist, specialist, e gjithë çfarë është infrastruktura e futbollit në përgjithësi. Është e vërtet që tani në këto 21 vite kam kaluar shumë etapa, shumë faza dhe drejtuesit nga ndryshuar me vite. Gjatë karrierës time, por vërtet më kanë mirëpritur shumë mirë. Thash që në vitet e para unë mundohesha që të bëja pyetjet e dura, të studioja, të përgatitesha përpara se të shkoja në një intervistë dhe kjo bëri që të gjithë trajnerët, sportistët dhe komuniteti ta kuptonin që vërtet unë po investohesha te ky profesion. Dhe nuk isha vetëm një vajzë që vendosja mikrofonin aty së bashku për shembull edhe me kolegët e tjerë kur ishim në intervista në grup dhe prisja që të tjerët të bënin pyetje, por jo, isha iniciatore bërjes së pyetjeve, mundohesha që të nxirja ato që unë mendoja vërtet dhe që duheshin të dilnin si ide nga trajnerët apo nga lojtarët dhe kjo gjë u prit shumë mirë nga komuniteti i sportit. Unë i falenderoj të gjithë për mbështetjen që më kanë dhënë në këto vite dhe sigurisht unë shpresoj që të kem dhënë një kontribut sado edhe të vogël për sportin në Shqipëri nëpërmjet programeve dhe emisioneve të mia. Unë jam munduar që të përçoj vlerat dhe të mundohem që nëpërmjet programit t'i bëj të rinjt që të investohen tek sporti. T'i largohen veseve, t'i largohen kafeve apo mjeteve të tjera me të cilën që ata mjeteve me të cilët ata kalojnë kohën dhe t'i afrohen këtyre ambienteve siç jemi ne këtu sot, për të kaluar bukur, për të investuar jo vetëm te shëndeti i tyre, por të investojnë tek shëndeti i tyre mendor, sepse sporti përpara së gjithash nuk të bën vetëm të bukur fizikisht, po të zgjeron diapazonin dhe të bën një njerëz që ti do ta duash jetën në shumë dimensione dhe do ta vlerësosh shumë atë. Kapaciteti i njeriu. Kjo është ajo që shfrytëzohet kur nuk merresh me sport. Patjetër, patjetër. Unë dua që të rinjt të kenë shembuj ikonat e sportit në Shqipëri, të kenë shembuj ata që kanë marrë medalje dhe që kanë dhënë kontribute ndër vite, jo
vetëm sot, po ndër vite, dhe të shohin ata si shembull I vërtet, jo, ndoshta ata ndoshta nuk janë të veshur bukur, nuk janë të veshur firmato dhe nuk përçojnë ndoshta vlerat që të rinjtë sot të shikojnë sot dhe mundohen që të politika tani firmatot, nuk I kanë sportistët. Jo, sportistët nuk I kanë, por të rinjtë politika the nuk I kanë. Prirën drejt figurave të cilat ndoshta sot në media kanë pushtet edhe para, por sportistët vërtet janë të varfër, por shpirtin e kanë plot. Po, fatkeqësisht, gjë që nuk ndodh në botë. E vërtetë. Po të kthesh syt nga bota, raportet nuk janë kështu, raportet janë ndryshe, kthehen pra kok poshtë, pra janë sportistët ata që janë modele frymëzimi, që janë modele që paguhen në mënyrë të jashtëzakonshme, dhe politika shërben komunitetit, ku ai që spikat gjithmonë është më I vlerësuar. Kurse në Shqipëri gjithçka I shërben vetëm politikës, nga 0 tek 100. Kjo është vendosja e gabuar që nuk po ndryshon. Vërtet është, jashtë. Pra politika nuk po e kupton që është në shërbim të popullit. Populli vjet në shërbim të politikës për fatin e keq në vendin tonë. Dhe madje tani që shikoj duke folur me ty, kur fole dhe the se sa është I vlefshëm është sporti për të rritur, vetëm jeshilen e fushës shikoj dhe kam një dëshirë Do të thënë të rri sa më gjatë dhe të flas sa më gjatë vetëm për këtë ambient, për të që më shikon syri dhe imagjino të vraposh dhe në fakt të vjen të vraposh kur shikon gjelbërimin, fushën, atë që kjo personifikon, pra sportin, futbollin edhe çuditshme gjithçka tjetër. Kur folëm pak për botën andej, pra për eksperiencat ndërkombëtare. Ke mësuar nga çfarë ndodh në sportin, në futbollin ndërkombëtar, pra të kam mësuar dhe kjo, apo je mjaftuar vetëm atë çka shikon dhe çka të mëson Shqipëria? Sa ke marrë nga ata? Unë kam zhvilluar disa specializime jashtë vendit, megjithatë edhe këtu në Shqipëri një pjesë e programeve të mia janë kushtuar edhe sportit ndërkombëtar. Për shembull, për gati 6 apo 7 vite në Radio Televizionin Shqiptar nuk kam zhvilluar një program të posaçëm për kampionatin apo aktivitetin e Europa Ligës apo dhe të Champions Ligës. Kështu që po kampionatet botërore ti ke prezantuar? Patjetër, për kampionatet botërore dhe europiane unë I kam prezantuar të gjitha që nga viti 2002 e mbrapa, çdo europian dhe botror unë e kam prezantuar në çdo televizion që kam qenë apo kudo që kam bërë programin tim. Kështu që edhe futbolli ndërkombëtar ka dhënë një vend rëndësishëm apo ka qenë pjesë e rrugtimit tim në gazetarinë sportive. Kuptohet që eksperiencat ndërkombëtare të mësojnë dhe të bëjnë të kuptosh apo të ulin me këmbë në tokë për të parë se çfarë bën ti në të vërtetë dhe ku je ti me kolegët në përvendet e tjera. Gjatë një specializimi apo le të themi një workshopi që kam zhvilluar në Gjermani në vitin 2011, atje pash se çfarë vlerësimi kishin strukturat për sportin. Gjermania është një superfuqi europiane e sportit dhe botërore madje. Gjithmonë flasim këtu për sportin e futbollit, por ky aktivitet apo këto njohuri tona aty u përqendruan më tepër tek sportet e tjera, tek sportet olimpike përgjithsisht, siç janë atletika, noti apo edhe sportet e tjera sepse ne vizituam edhe komitetin olimpik gjerman apo edhe federatën gjermane të atletikës ku ne pam që vërtet ata konkuronin për medaljet e arta në për olimpiada dhe në shumë raste edhe nuk I merrnin ato por ama sportistët ishin model frymëzimi shumë I rëndësishëm I Gjermanisë për të frymëzuar edhe sportistët e tjerë dhe për të tentuar në çdo aktivitet në çdo aktivitet medalin e artë. Po Gjermania kuptohet për rregullat edhe për mënyrën se si e zhvillon sportin, është një model për të gjithë, për standardin që ka, sidomos në futboll, por edhe në sportet e tjera. Madje në një bisedë që bëm në një gazetë shumë të rëndësishme të Berlinit, unë madje aty kuptova se çfarë diferencë kemi ne me vendet e zhvilluara. Aty po diskutonim për sportistët e vendeve tona, të cilët kishin shkëlqyer apo kishin bërë hapa të rëndësishëm, gjithmonë bëj fjalë për femrat.
Dhe unë mora si shembull sportisten Fatime Bajramaj, futbolisten kosovare, e cila në kohën e tranzicionit dhe të luftës u largua me familjen e saj nga Kosova për në Gjermani, dhe aty arriti të merrte pjesë në kombëtaren e femrave të Gjermanisë, duke arritur medalje dhe sigurisht trofe shumë të rëndësishme të kombëtare. Ata u habitën sepse nuk e dinin që unë isha shqiptare dhe që dija historinë e kësaj vajze, madje këtë fjalim timin apo këtë prezantim timin e publikuan të nesërme në gazetën e Berlinit. Madje unë desha të pyes se sa kohë i kushtonin, se sa gazeta kishte Berlini për të pasqyruar sportin, dhe bëra këtë pyetje. Ata më thanë, asnjë gazetë sportive nuk kemi. Kemi një dy faqesh të cilën ne e vendosim në gazetën e Berlinit, ku çdo ditë publikojnë lajme të ndryshme. Po ju më tha, sa gazeta sportive keni? Unë i thash, ne kemi 9 gazeta sportive. Gazeta kemi, nuk momentalisht. Ata u çuditën, u ngritën dhe këmë thanë mua, të lutem, na trego, çfarë niveli sportiv keni në Shqipëri? I thash, mundohemi që nëpërmjet gazetave të rrisim edhe nivelin e sportit në Shqipëri. Ishte në formë batute. Kuptohet që ata e dinin se në çfarë niveli është Shqipëria, sepse kuptohet që edhe ndeshjet mes nesh her pas here me Gjermaninë kanë qenë, kanë ekzistuar edhe Shqipëria tashmë është e njohur, edhe për faktin që dhe presidenti i federatës është antar i komitetit ekzekutiv të UEFA-s, kështu që është një personazh është njohur edhe në arenën europiane të futbollit. Kjo gjë kuptohet që ka bërë Shqipërinë edhe më afër njohjeve me futbollin europian. Ndërkohë në një specializim tjetër në Amerikë, ku isha për këtë specializimin dua të flas pak gjatë, kështu që të shkëputemi për vetëm pak momente publicitet dhe do flasim për specializimin. Në fushën e gjelbër, në këtë bisedë të dashur dhe të ngrohtë, megjithëse nuk është shumë ngrohtë. Ne do të ngrohemi sado pak, por pikërisht për këtë arsye u veshëm edhe, sepse donim të duronim, por nuk është se vrapuam, thjesht folëm. Po më thoshe për specializimin që patën në Amerikë. Sa, për çfarë ishte dhe sa zgjati? Në fakt, unë vitin e kaluar, ndërkohë që isha duke vazhduar projektin tim të programit Fair Play të Ora News, mora një ftesë nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe nga Ambasada Amerikane në Tiranë për një program me personazhe femra të sportit, gazetare, por edhe ish sportiste, të cilat mund të ishin futur rrugës e gazetarisë, nga i gjithë. Edhe pse ne u larguam prej pandemisë, nga shumë kontakte tonat dhe nga marrëdhëniet e përditshme të takimeve apo të bisedave që bëjmë me koleget apo dhe me persona të ndryshëm, ne me këto gra apo vajza, me të cilat u njohëm dhe u takuam në Shtetet Bashkuara, vazhdojmë ende kontaktet. Janë kryesisht europiane apo nga gjithë bota? Jo, nga gjithë bota, nga gjithë bota, nga Europa madje kishte më pak se nga vendet e tjera, por ishin të gjitha vajza dhe gra, të cilat kishin sakrifikuar shumë për të bërë këtë profesion. Sepse jo vetëm në Shqipëri ka patur pengesa, por në të gjithë botën femra në sport është parë si një gjë e çuditshme, është parë si një gjeni e dobët që nuk mund ta bëj dot këtë profesion, i cili është i dominuar nga meshkujt. Por kjo gjë nuk është e vërtetë, edhe këto gra dhe vajza po vërtetohet gjithmonë më shumë. E vërtetojnë dhe e tregojnë këtë nëpërmjet arritjeve të tyre që kanë bërë në këtë profesion. Për shembull, kur unë i tregoja se çfarë kam bërë gjatë viteve të mia të punës, ata më thoshin dhe çfarë ke akoma për të bërë, çfarë do të bësh akoma? Por vërtet ka shumë për të bërë akoma. Nuk kam mbaruar këtu. Ka shumë për të bërë sepse misioni ynë i rëndësishëm është që ne ta kalojmë të profesion dhe të ndihmojmë edhe femra të tjera që të afrohen dhe të bëjnë diçka më shumë. E para fare që mos kenë droje, mos kenë turp dhe mos kenë frikë që të bëjnë këtë punë, sepse kjo punë është si gjithë punët e tjera. Kjo punë është kjo është thjesht një punë. Nuk ka përshtatshëm origjinore, pra nuk është punë për meshkuj apo për femra. Po, sepse këtu shikohet pak ndryshe dhe këtu janë pozicionet ndryshe, por për shembull në Shtetet e Bashkuara të duhet të futesh në dhomat e zhveshjes së basketbollistëve për të bërë intervistë në momentin që përfundon ndeshja dhe aty mund të gjesh edhe meshkuj të zhveshur. Aty mund të gjesh edhe intimidohesh apo jo. Aty intimidohesh dhe aty kupton që ti mund të jesh në siklet nga prania e një mashkulli në atë moment. Një pyetje kisha, pse një mashkull nuk intimidohet kur
kur shikon meshkujt e tjerë? Pa tjetër. Lagurisht, pra intimidimi është, pa tjetër, mendoj, është po, i dy anëshëm. Femrat aty të regonin që ato vërtet ishin aq shumë të fokusuara tek puna, sa që nuk donin t'ia dinin për këtë gjë. E rëndësishme për to ishte që të bënin pyetjet e duhura dhe të merrnin përgjigjet që ato donin nga ata sportistë. Nga ata kampion të Amerikës. Dhe nuk ishte e rëndësishme se si ishin ata në ato çaste. Por kuptohet që edhe këto femra ishin të veçanta, edhe këto femra Sigurisht. Ishin model frymëzimi dhe për vetë femrat amerikane dhe për vetë femrat në të gjithë botën, sepse jo çdo femër në të vërtetë mund ta bëjë këtë gjë. Sepse është një gjë që natyrisht lidhet edhe me natyrën e njeriu, të, po kur ti e do punën tënde, kur ti punën tënde e bën me pasion, kalon çdo lloj sakrifice. Çdo lloj sakrifice sepse të gjitha ne kemi kaluar, të gjitha ne jemi ngacmuar seksualisht gjatë viteve tona të punës në një mënyrë apo në një tjetër. Të gjitha ne jemi abuzuar si femra dhe nga ana mendore, duke mos u konsideruar e mos u vlerësuar nga shumë meshkuj me të cilët na ka rënë rruga të takohemi gjatë viteve të punës. Por këto gjëra i kemi ka përzyer me forcë, me besim dhe me vendosmëri për të treguar që nuk ka rëndësi se çfarë mendojnë të tjerët. Rëndësi ka se çfarë besimi ke ti në vetvete për t'i ka përzyer të gjitha këto pengesa dhe për të qenë ajo që ti do të jesh, jo atë që duan të tjerët që ti të jesh apo që ti të tregosh. Shumë fjalë të bukura ke thënë, edhe dua shumë që sa më shumë vajza dhe gratë të dëgjojnë në këtë moment, sepse unë në fakt jam një vajzë që gjërat i kam thënë gjithmonë shumë hapur dhe jo pa qëllim, të gjithë i kujtojnë momentet e vështira edhe për mua dhe për familjen time që kam kaluar pas largimit nga televizionin shqiptar. Por ato vazhdojnë të qëndrojnë në mendjen time dhe unë dua që në çdo moment t'i them dhe t'i kujtoj që çdo femre të shërbejnë si model frymëzimi për të kuptuar që nuk ka asnjë drejtor apo asnjë drejtues që mund të të bëjë ty të ndihesh keq, sepse je femër dhe sepse ti do të bësh punën tënde ashtu si duhet. Nuk ka rëndësi që të kujtojmë ato çaste, sepse këtu jemi për të folur gjëra të bukura dhe gjëra frymëzuese. Gjithsesi kur ndonjë një gjë jo shumë e bukur vlen për komunitetin e grave dhe vajzave që duan të jenë të forta, unë mendoj që mund të ciket paksa, të jenë ndjerë keq atyre, po sepse unë natyrisht unë kam vazhduar më tej më mbrapa po. Edhe një proces gjyqësor me radio televizionin dhe me drejtuesin e asaj kohe për mënyrën se si e trajtuan ata jo Enkeledën, por modelin e femrës e cila dha një kontribut shumë vjeçar për emisionin, për rubrikën edhe për sportin, jo vetëm aty, po në tërsi besoj, dhe besoj që është vetë ambienti dhe komuniteti që e vlerëson atë gjë, se unë nuk dua që të vlerësoj veten time, të tjere duhet të vlerësojnë punën edhe atë që unë kam bërë. Kështu që unë dua që në përmjet këti mesajji ti motivoj femrat, të kuptojnë që nuk mund të jesh kur gazetare në qovë se ti do të jesh një femre nënshtruar. Ti duhet të jesh një gazetare ku duhet të flasësh pa frikë për ato gjërat që mendon. Dhe njeriu që ka frikë nuk është kur gazetar. Mendoj që njeriu që ka frikë. Kjo është leksionet e para që nuk ka marrë. E mendon se gjë që nuk është as grua, po, as bashkëshorte, as në një grua me frikë. Gazetar, akoma më tepër gazetare. Gazetar nuk është kur. Në qovë se ti ke frikë dhe nuk flet me zëtë lartë. Këto janë dy leksionet e para që unë japë çdo vajza apo djali që punon me mua, që ndronë afër meje dhe mundohet që të marri nga eksperienca ime. Unë dua të ndihmoj që të gjithë, sidomos femra. Ato pak që vinë dhe më ofrojnë që duan të mësojnë apo të punojnë në këtë sektor, unë mundohem që të bëj gjithçka që t'i afroj të punojnë dhe të mësojnë në radhë të parë se si duhet punuar për sportin dhe sa shumë duhet sakrifikuar për të qenë një gazetare e vërtet. Sepse ti jesh një gazetare duhet të kesh brenda shumë sakrifica. Jo vetëm se duhet të jesh e ngrirë nga kokat e këmbët kur rinë në stadium në temperatura minus, kjo nuk është asnjë gjë, po duhet të sakrifikosh nga jeta jote. Unë e kam nisur shumë herët kur isha ende një vajzë re, po sot mund ta nisi një grua e cila është nën dhe i duhet të ri orar pa orar, me orare të zgjatura të punë, sepse kjo punë zakonisht edhe për shkak të zhvillimit të ndeshjeve bëhet në orët e darkës edhe të natës ndonjëherë, dhe këto janë sakrifica që femrat rallëheri bëjnë
Po gjithmonë më tepër nuk është një punë, apo jo? Nuk është një punë komode që ti shkon në mëngjes në orën 8 edhe në orën 4 mbaron dhe kthesh në shtëpi, por është një punë me telefonin ndezur, me orë të tëra të shpenzuara përpara ekranit duke parë ndeshjet, ato që të pëlqejnë dhe ato që nuk të pëlqejnë, duke dëgjuar intervistat e trajnerëve, orar pa orare, duke ndjekur vetëm kanalet sportive gjithë ditën për të mësuar se çfarë ka dalë re. Është një punë që nuk mbaron aty kur ti kthehesh në shtëpi. Është një punë që vazhdon gjithkohës dhe pasurohet me informacione dhe me lajme të reja, kështu që ti duhet të jesh gjithkohon në korrent të ngjarjeve se çfarë ndodh dhe si ndodh dhe pse ndodh dhe çfarë mund të bësh ti për ta vërmirësuar këtë gjendjen. Dhe cila është intervista e duhur që ti duhet të bësh për t'i dhënë mesazhin e duhur edhe atyre që të ndjekin. Prandaj them që është një punë me sakrifica, por është njëkohësisht edhe një punë shumë e bukur, sepse është gjithmonë në kontakt me njerëz, gjithmonë të jep mundësinë që të njohësh njerëz të rinj, gjithmonë të jep mundësinë që të flasësh mirë për një talent të ri, për një 19 vjeçar apo 18 vjeçar që nuk e vëre askush, por ai fillon të bëj shumë mirë në sport edhe nesër mund të jetë një yll i madh i kombëtares. Dhe ti si thua ke folur i parë ose e para për të apo jo? Dhe ti ke shpenzuar orët e tua të emisionit apo minutat e tua të emisionit duke i kushtuar vëmendje atij dhe kur vjen ai moment ti thjesht ndihesh krenare që ke bërë gjën e duhur. Më folëm pak më parë për Amerikën dhe për këtë, le të themi, grumbullim ose mbledhje apo konferencë që keni bërë atje. Keni në plan ta vazhdoni këtë? Ky projekt pra ky është departamenti që do të vazhdoj, apo ishte vetëm sporadik një herë? Jo. Ky është një program i departamentit të shtetit që bëhet çdo vit për fusha të ndryshme. Këtë herë u bë për sportin dhe atë është një program që nuk mund të aplikosh vetë departamenti i shtetit për zgjedh gazetaren që mendon se është e duhura për të marrë pjesë në program. Siç ndodhi në rastin tim, ata vetëm për zgjodhën, unë nuk aplikova. Më pas unë aplikova për të qenë pjesë e programit sepse duhet një seleksionim i dytë nga departamenti i shtetit, pasi më përzgjodhi ambasada, unë aplikova. Por është një program që ata e zgjedhin personazhin, ajo bëhet çdo vit, është IVLP, është një program që bëhet çdo vit, madje edhe në kohën e pandemisë është zhvilluar online dhe her pas here ne na dërgojnë videot apo na kërkojnë që të marrim pjesë në konferenca të ndryshme online për të folur për çështje të ndryshme sportive, qofshin ato edukative, informuese apo edhe motivuese. Sigurisht që këto gjëra janë shumë pozitive dhe unë e shikoj si një dritare të jashtëzakonshme që i shërben jo vetëm punës time të përditshme, por në një farë mënyre asaj që unë dua të bëj në të vërtetë është që unë të bëj diçka ndryshe për femrat shqiptare, për femrat cilat prindrit ende nuk i lejojnë që të marrin pjesë në sport sepse kanë turp apo në fshatin apo në qytetin e tyre është turp që ajo të dali me pantallona të shkurtra apo me kanatiere në sytë e gjithë meshkujve që e shikojnë në stadium. Këto mentalitete vazhdojnë të ekzistojnë ende në Shqipëri, mos të duket çudi se ne jetojmë vërtet në mesin e Tiranës edhe këto gjëra janë tabu dhe duken të çuditshme, por në përrethe, nëpër fshatra, vërtet prindrit i largojnë apo nuk i nxisin vajzat e tyre të marrin pjesë në për këto aktivitete. Kështu që ideja ime është që të bëj diçka për këto vajza dhe gra, të cilat edhe pse mund të kenë fëmijë apo mund të jenë në moshë, prapë mund të marrin pjesë apo mund të bëjnë diçka për të rritur sensibilitetin, jo vetëm për të ndryshuar ditën e tyre, për ta bërë më të bukur dhe më të qetë, por edhe për t'i dhënë mesazh fëmijëve të tyre që femrat nuk kanë për detyrë vetëm të lindin fëmijë dhe të bëjnë punët e shtëpisë. Po dhe të lindësh fëmijë duhet të jesh fizikisht e fort, pa do të kesh një shëndet i cili... Do të thënë, nuk është ky misioni një gruaje. Misioni një gruaje është që të bëj diçka për jetën e saj dhe për të tjerët. Ti je dikush që të mund të rrisë fëmijë të shëndetshëm. Patjetër, të bëj diçka për veten dhe për të tjerët. Dhe duke mos e bër këtë, ti ndihesh bosh. Ti e kupton që ai misioni jot ka mbaruar edhe pastaj vjet kjo rutina e zakonshme e jetës që ti bëhesh gjyshe e kështu me radhë, ti vazhdon gjithë jetën rit fëmijë dhe asgjë më tepër. Por jo, jeta nuk është kjo. Jeta është që një grua të jetë edhe lidere, të drejtoj edhe në nivele të larta. Pse jo? Nuk duhet të marrim shembull politikën, po ne duhet të shikojmë se si bota
i mbështet, i simulon dhe i përkra sportistet e vjetra ku ne sot në fakt nuk i shikojmë më askund që të dalin, fatkeqësisht, sepse askush nuk i mbështet, nuk i përkra. Në fund të ndonjë mandati, ndonjë president i jep ndonjë titull mjeshtri i madh apo ndaj frashëri, por vetëm kaq, është një copë letër që kalon ose me ndonjë foto në gazetë, ose me ndonjë kronikë të shkurtër në fundin e edicioneve informative, që nuk i vlen askujt. Jo nga ana monetare, po nga ana morale. Nga ana morale ka nevojë femra që të ndihet. Në fakt, kanë sportistët e vjetër asnjë lloj mbështetje. Madje nëpërmjet sindikatës së futbollistëve dhe përgëzoi për këtë Andi Lilën që her pas here gjendet pranë sportistëve, ai madje propozoi që vaksinat i bëhet edhe ish sportistëve të vjetër, jo vetëm mësuesve, sepse ata kanë dhënë një kontribut shumë të madh për sportin në Shqipëri. Kanë qenë mësues, kanë qenë edukator, por ata kanë qenë idhulli dhe ikona e shumë njerëzve apo shumë mirësve që i kanë ndjekur në për këto shkallë. Kështu që edhe për ata duhet shikohet që mund t'i bëhet vaksina për ata që janë në moshën, që nuk e suportojnë dos edhe këtë vështirësi që po kalohet tani me pandemin COVID-19. Dhe unë mendoj që jo vetëm ky çast, po çdo çast duhet të jetë në mbështetje të sportit, të ish sportistëve, të atyre që janë sot. Sidomos të ish sportisteve, sepse femrat jetë kaq në hije, kaq të papërkrahura, kaq të pambështetura sa vërtet ndonjëherë mendojnë që kur vitet kalojnë dhe ti më nuk je në aktivitet, thjesht je një person i haruar nga kjo shoqëri. Të të bën të mendosh sot. Por uroj që kohët të ndryshojnë dhe ne duke bërë këto programe apo duke dhënë një kontribut sado të vogël të mund të ndryshojmë të realitet që vërtet është i vështirë, por që askush nuk na pengon që ta lëmë të vazhdoj kështu. Ne duhet të bëjmë diçka për ta ndryshuar këtë gjë gjithmonë se femra. Edhe çdo bisedë, çdo dalje publike, çdo dalje televizive, unë mendoj që është në favor vetëm të kësaj, sepse duket sikur unë kam dëgjuar edhe shumë femra mjaft të njohura dikur që nëse ti kërkon të flasin, thonë, po kush do të di për ne? Dhe jam ndier disa keq, jam ndier sepse gjithkujt do t'i vi një moment që të mund të thotë, kush do ta di për ne? Po nëse ne nuk e mbështesim njëra tjetrën, nëse ne i harrojmë brezin që dal nga dali afrohet moshës së tretë, është ajo do të vi tek ne në formën e një efekti flutur, apo jo? E vërtet. Do vi dhe koha kur gjithkush do t'jetë në këto pozita. E vërtet. Dhe në fakt, realiteti sotëm është më tepër konsumues, se sa produktiv për të mbartur edhe për të përquar vlerat e vërteta. Rovena, dhe ne ndjejmë këtë gjë në her pas here edhe në programet që shfaqen në televizion dhe sa motivuese janë ato për të rinjtë apo sa mesazhe të vërteta japin ato për t'i mësuar dhe për t'i drejtuar të rinjtë siç bëhej gjithmonë me programet me të cilat ne jemi ushqyer edhe kemi jetuar në adoleshencën tonë, sepse sot adoleshenti duhet të përthithi atë që duhet, do me thënë duhet të marri thelbin e ilaçit, po themi të mendimit, dhe jo si përfaqen. Prandaj thash pak më parë që sportistët duhet jenë modelet adoleshentëve të sotëm, jo blogeret si që janë zakonisht. Prandaj, unë e thash në kuptimin jo për t'i fyer ato, sepse edhe ato kanë një punë shumë të bukur dhe shumë të rëndësishme, dhe që kuptohet edhe ato kanë vlerat e veta. Është më tepër e bukur se e rëndësishme. Le ta themi troç. Të jesh bloger është më tepër bukur, po, jo rëndësishëm. Po dhe bukura ka rëndësinë brenda vetes. Por e bukura është e pafund. Këtu ne kemi lën artin dhe merrem me bloger. Pra neve këtu nuk japim rëndësi artit që është e bukura e vërtet, pra e bukura universale, dhe merrem me gjëra superficiale. Që unë po shikoja edhe në televizionet në Itali, të cilat i ndjekja zakonisht shumë, edhe ata janë shumë sipërfaqësor tani, nuk janë më siç kanë qenë dikur. Po, dhe ata i kanë mbytur. Një nga ato gjërat që unë dua që mos të ndodhi apo të ndodhi sa më pak është bërja e personave të famshëm pa pasur asnjë lloj identiteti. Kjo është ajo një nga gjërat që më shqetëson dhe që e vërej që edhe në Itali po ndodh shumë. Pra nëpërmjet reality bëhen personazhe të famshëm, njerëz të cilët nuk kanë asnjë lloj kontributi. Jo, mund të kenë vlera. Vlera njerëzore, po jo vlera. Po, nuk kanë asnjë lloj kontributi për të qenë në qendër të vëmendjes dhe të jenë modele dhe shembuj për të rinjtë e sotëm.
Prandaj un them që në vend të këtyre njerëzve, pse mos të bëjmë publik apo të njohur sportistat? Pse mos të bëjmë publike Luiza Gegën për shembull, që është kampione në atletik, që është një vajzë talentuar, e shkëlqyer, është një vajzë që vërtet sakrifikon çdo ditë nga jeta e saj duke u stërvitur nga 4-5 orë në ditë për të sjellë ato medalje që në fund të fundit pret që janë apo janë të renditura atë ligji sportit, a do marrë apo jo një shpërblim. Gjithmonë është kjo pikë pyetja. Gjithto sakrifica. Që Luiza nuk ka kohë të jetë bloger dhe të bëj foto të bukura. Luiza si duhet punojë për të arritur rekordet. Unë mendoj njerëzit që punojnë, Enkeleida, nuk kanë kohë të bëjnë foto të bukura. Kjo është, kurse këtu, ata që bëjnë sot, ata që kanë arritur të bëjnë foto apo të krijojnë një lloj arshivi fotografik që quhet këtu në Instagram etj etj. Ata po bëhen më shumë të famshëm, dhe po jepet më tepër duhet hapësirë që edhe media vetë t'i japë hapësirën e duhur njerëzve të cilët mbartin vlera të vërteta, që mos t'i largojmë edhe në bisedës tonë, por që gjithmonë që un po i rikthehem edhe një herë atij takimi shumë interesant me kolegët e mia nga 47 shtete në Shtetet e Bashkuara, ku ne shkëmbyem eksperiencat tona. Secila nga ne mund të kishte një histori më vete, por historitë kishin në një mërues të përbashkët. Të gjitha sakrificat, të gjitha vështirësitë, apo edhe fyeret ndonjëherë që kishim kaluar të gjitha për të qenë këtu ku jemi sot në këtë profesion. Pra, është e pashmangshme, kudo që ti jesh, çfarë do lloj kompësie që të kesh, apo çfarë do lloj ngjyre lëkure që të kesh, ti ke të ngjitur një histori. Dhe kjo histori, ne, vetëm ne, femrat mund të ndryshojmë. Është kaq e mirë e ëmbël dhe e bukur vajza jote? Esteri. I ka këto sy të bukur dhe blusit të tut? Ndonjëherë do të ta sjell në emision. Pa tjetër. Se vdes që të dalin në televizion. Po ta kishim ditur, ta kishim ftuar, Esteri. Donte të vinte në fakt, kur e dëgjoj bisedën tonë nëpërmjet telefonit, tha dua të vi edhe unë të marr pjesë në emision. Po ndjehem keq. Jo, është. Esther, më fal. Ti duhet ishe me mamën sot të paktën në fundin e emisionit. Esther për momentin tani është në parashkollor. Është një vajzë që është e zgjuar, është ditë ajo çfarë do. Her pas here i lind pasioni që do të bëhet si unë, pra do të bëhet gazetare. I pëlqen shumë televizioni. Moderatore. I pëlqen shumë televizioni dhe thot kur të rritem unë do bëj programin e mamit Fair Play. Të shohim tani se çfarë do ndodhë, sepse ëndrat ndryshojnë gjatë rrugës. Sigurisht, po ti mund jesh tragjedi. Ne nuk kemi askush që të imponojmë ato apo të imponojmë profesionet tona, qoftë unë, qoftë bashkëshorti im. Po. Eseri nuk më gjan shumë mua në fakt, gjan më shumë Florit bashkëshortit, nga pamja e jashtme. Edhe pak nga karakteri, por ka edhe gjëra të mia, kështu që është le të themi një ndërthurje. Po, e ju të dyve, si gjithmonë, po. Pikante, helmuse ndonjëherë, po, sepse ka ato. Si të vonoj sot për shembull, ka ato gjërat e saj që natyrisht ndonjëherë edhe të nervozojnë, po gjithmonë ta bëjnë jetën të bukur sepse Eseri në fund fundit është motivi i jetës. Sigurisht. Gjëja më e bukur që ka ndodhur, pavarësisht gjitha këtyre gjërave që folën për profesionin, edhe puna është e rëndësishme, po Eseri është e veçantë, shumë e veçantë. Më bëhet shumë qefi që po vjen momenti që më mirë ta mbyllim si thua me Esterin këtë, se në fund fare fëmia është si thua ajo qershia kurora që një nën vë mbi krye, puna është këtu, se ai libri që e mbajnë, por dhe ti e bën edhe më krenare, një ditë do ta bësh edhe më krenare, kur atë kuptoj dhe të rritet me idenë që mamaja ime është Enkeleida, që ka një emision të jashtëzakonshëm, një mision të jashtëzakonshëm nëpërmjet këtij emisioni. Falenderoj shumë Rovena dhe kur më ndodhi ajo historia, duhet të rikthehem pa ju marrë edhe kohë, nga koha juaj. Po. Kur më ndodhi ajo historia me radio televizionin, unë isha 2 muaj e 7 zanë. Vërtet? Po. Edhe një nga gjërat, se prekem kur e kujtoj, një nga gjërat që më ndodha është, po si kur vajza ime kur të rritet, të shikoj këto fjalë në internet, çfarë do më ndodhë? Po, unë nuk e kam ndjekur këtë situatë. Që, pjesën e rëndë sa ka qenë kaq rëndë? Dhe një nga arsyet për cilët luftova fort është ajo, që ajo të kuptoj
që nëna e saj bëri shumë për të qenë grua. Kaq. Por nëna e saj edhe sot është aty ku duhet apo ja? Në sajt forcës tënde, në sajt unë them të profesionalizmit tënd, sepse unë thash, je një moderatore që ti u mishërove, kaq bukur me këtë, saqë po të hapim televizion shqiptar, rubrika nuk kuptohet aty. Kështu që nuk e them për të fyer askënd, po them atë që meriton të thuhet për Enkeleida Zekon. Kështu që ti nuk e ke bërë kot luftën dhe ti prandaj je akoma këtu dhe mendoj që do jesh shumë gjatë. Të falenderoj shumë. Do të kemi një emision, do jesh si moderatorët italiane që do të vazhdojnë të rjetën e tyre, të rrinë në ekran deri kur të mos ndahen dot më nga ekrani. Më kishe dashur të falenderoj shumë edhe për këtë intervistë, për këtë bisedë kaq të ëmbël, kaq të sinqertë. Më duk vetja sikur po e zhvillonin privatisht, jo në syrin e kamerës. Dhe të komplimentoj dhe të uroj që edhe ky emision të vazhdoj gjatë për që të mundesh të nxjerrësh femrave më të mirën e tyre mes fjalëve dhe emocioneve. Po. Që vërtet bën që të përjetojnë. Jo, ishte një emocion shumë i bukur emocioni jot, Enkeleida. Po nuk e mora si lotë, e mora si forcë. Ishte shumë i bukur. Unë të falenderoj që ti u përlotë pakës, por për të treguar që ti je më e fortë se sa ai momenti mes lotësh. Kjo ishte shumë e bukur. Nuk e di sikur më bëre dhuratë. Jo, ishte kreti i natyrshme, se asun nuk e kisha parashikuar këtë. Jo. Natyrë dhe këto janë emocione që dalin vetë në këto emisione po. Që natyrisht të prekin ato ndjenjat e brëndshme apo të bëjnë që të kujtosh momente të bukura apo të vështira që ke kaluar në jetë. Kështu që këto emocione i kam kthyer në forcë. Dhe dua t'i kthej në forcë për vajzën time, për veten time, për familjen time, por për të gjitha gratë dhe vajzat që të ndihen të forta dhe të mbrojtura nga çdo kurrë që ju del përpara dhe ta ruajnë dhe ta mbështesin fort ato që janë femra dhe nëna. Të falenderoj shumë, të falenderoj edhe në emër të Fax News-it dhe sigurisht edhe të emisionit Fol me mua, të gjithë stafit. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Miru pafshim. Në një të shtunë tjetër.